Zonja Hoxha, pse duket sikur të gjithë sektorët në Shqipëri janë potencialisht të prekur nga pastrimi i parave? Një tjetër sektor renovim të sektorëve shumë të rëndësishëm që përmendën kolegët, dhe që është objekt dhe subjekt kryesor i luftës kundër pastrimit të parave janë dhe pikat e këmbimit valutor. Them objekt dhe subjekt se kaq të rëndësishme sa janë, nëpërmjet tyre mund të kishte një luftë të shumë të madhe kundër pastrimit të parave, po ndërmjet tyre janë këto pika që sa vinë dhe shtohen dhe kontrolli për luftën kundër pastrimit të parave është gjithmonë dhe më i ulët. Jo në raportin që ne po analizojmë tani, por në një raport më përpara të Manival, si një mekanizëm për të vlerësuar riskun e pastrimit të parave në Shqipëri, ka cilësuar se ndër të gjithë sektorët që përmendën kolegët, ai që është më problematik është i pikave të këmbimit valutor. Dhe në kuadër të kësaj janë marrë disa masa në dijenin time dhe sipas burimeve zyrtare të informacionit nga Banka e Shqipërisë që janë shtuar masa si për çeljen e pikave të reja të lishensimit të këmbimeve valutore, por dhe për mbikëqyrjen dhe kontrollin nga ana ligjore dhe financiare dhe të pikave ekzistuese që ushtrojnë prej vitesh aktivitetin e tyre financiar në tregun shqiptar. Sipas këtyre rezultateve, sipas këtyre kërkimeve, edhe numri lishensave të reja në kuadër të luftës kundër pastrimit të parave, të paktën gjatë vitit 2021 deri në 2023 është reduktuar, por gjithashtu dhe monitorimi i pikave të këmbimit ekzistues është shtuar duke çuar dhe në heqjen e lishensave për të gjithë pikat e këmbimit valutor që nuk kanë një zbatueshmëri të rregulloreve të tyre të brendshme të diktuara nga Banka e Shqipërisë gjithmonë në kuadër të kësaj që ne po bisedojmë. Pavarësisht masave të tilla, le të themi në një aspekt siç mund të jenë zyrat e këmbimit valutor apo edhe përmirësimet ligjore që mund të prekin disa sektor. Fakti është që ne dhe Turqia në rajon betemi në listë ngritë Manival.